Nëse jeti do është mos me pas probleme me qitë tip lëkurës, atëherë këshyre qëtë video. Para se me bo make-up, duhesh me bo skincare, edhe mas skincare do të me përdor një primer hidratues nëse i ki lëkurën e thot. Edhe nëse i ki të ndryshme, gjithashtu duhesh me përdor primer. Që kjo është një ndër primerët më të mirë që kum fol disa herë, veç këshone e kum harxhu gati, po zgot tepër shumë. Keni SPF 50 edhe veç këshone far teksture ka amazing. Dy pompa i përdori veç tak tak tak. Është tekstur pak e trosh, bash krem e trosh. Dhe më thonë qika që e kanë lëkurën e thot që kë kam ju një mu tepër shumë, se veç këshone. Oh my God. Unë sa herë ta qes, unë më shkëlqen fytyra, s'di di që është amazing. Edhe plus ndihmon me zgat make-upi, po unë e përdor edhe si krem, dhe më thonë, ma shumë e përdori për me pas fytyrën të hidratume, se sa që du më mnejt make-upi ma gat. Po gjithashtu të ndihmon dy anët. Plus, ka SPF 50, e cili kam duket që ndihmon kundër rrezeve të diellit. Me primer, pa primer. Me primer, pa primer. I dua, bye!